Më lejo ta shtroj pak bisedën aty ku ti e hape, se hape një temë shumë interesante dhe dua ta pyes dhe Burimin edhe Zekthin për atë që ti the, me të drejtë, në një pikë të caktuar. Pse Kurti dhe Kosova dëmtohen nga një asociacion i këtij lloji? Do vite këtij Burimi, t'jap fjalën, sa të dëgjoj. Frika është. Po pra, atë do bëj, pse sa bëjmë një marr, ja ta dëgjoj zotin Zekthi. Frika është një organizimi territorial politik. Që janë komunat e veriut të Serbisë në ombrellën asociacion që mund të kenë kompetenca ekzekutive, pra një lloj kantonizimi. Kjo është gjithë frika. Pra, këtë kërkon Serbia. Po nuk e kanë kërkuar amerikanat, nuk ka thënë amerikanat që do jepet kjo gjë, dhe nuk e ka thënë askush tjetër, as Bashkimi Evropian, dhe as i fuqi e rëndësishme politike që ka rol në garantinë e parësisë Kosovës, që do jetë një asociacion me kompetenca ekzekutive, po themi një lloj federalizimi apo një lloj kantonizimi. Jo, nuk e ka thënë askush që do jetë kështu. Por ne duhet bim dakord për një gjë, njëherë, nëse kuptojmë të gjë, jemi duke folur kot nat ditë, që patrioti më i mirë është ai që nuk bën politikë, por ai që kupton rrasana geopolitike dhe historinë e kombit vet. Pra geopolitika ka një rol determinant, dhe këtë nuk e them, këtë thot Joseph Nye, e thot Stephen Walls, pra autor që janë marrë gjithë jetën në studimin e këtyre gjërave. Pra nuk mund bëjmë dot politikë ne të ditës duke qenë patriot. Do kuptojmë geopolitikën. Edhe Kosova është një vend që nuk njihet nga AKB-ja, edhe nuk njihet nga disa vende të Bashkimit Evropian. Edhe ka një rrezik permanent që mundet në një ndryshim rrethanash mas 20 vitesh, 100 vitesh, 200 vitesh, nuk e dim ne, që të ketë probleme serioze me garantimin e territorit të saj dhe parësisë saj. Kështu që do duhet të gjendet me çdo kusht në mënyra që Kosova të njihet nga OKB-ja dhe nga Bashkimi Evropian, nga këto vende që. Nga gjitha vendet. Pra, dhe dialogu me Serbinë është i pashmangshëm. Edhe disa gjëra që janë ku diun një lloj asociacioni për komunën serbe nuk mund të mos jepen. Edhe ka rënë dakord qeveria e Kosovës, parlamenti i Kosovës për kuptimin e partive parlamentare që kjo gjë do ndodh. Nuk mund të shkojmë tani bire vdis o kjo aska. Shko un si fitim Zekthi do doja që Kosova të ishte e pavarur plotësisht pa asnjë lloj interference të Beogradit, të Rusisë, të Kinës, ku diun Brazilit, ku dush ti. Por rrethonat janë të tilla. Aty është bërë ku diun gjeopolitike e madhe, luftë e madhe që nga koha e viteve 12, luftë paraballkanike, luftë dytë ballkanike, traktati i Versailles, mos i ndyrë më betëve, domethënë, se nuk mbarojmë dot kurrë. Pra, kemi këtë lloj realiteti sot. Ka dar zoti i madh që ajo është e pavarur, ka dar zoti i madh i fuqit kryesore e politikës botës janë në anën e parë si Kosovës dhe garanton ato, ne si shqiptar do duhet të jemi të drejtë patriot, jo të zimin atë ditë me njëri tjetrin më gjatë. Kota jo të bëj politikë me interesin kombëtar, nuk bëhet politikë me interesin kombëtar, edhe të kuptojmë që cila është më e mirë, duke qenë bashkë të gjithë shqiptarët në një zë, për atë që është e drejtë, ne mund ta marrim atë që është e drejtë. Kështu që këtë do të them, kusht për atë që tha zoti Burimi, çështja e rrethanave, shikoj unë rrethana kuptoj shiun, borën, breshrin, qendrimin e Rusisë, qendrimin e Kinës, qendrimin e Serbisë, kush do të dhënë Serbisë, këto kuptoj me rrethana unë. Edhe përgjigjja jonë ndaj rrethanave do të jetë në varësi të rrethanave, nuk mund të jetë i përgjigjë që nuk më pasysh rrethanat. Qose ai mendon që ne ndryshojmë qendrimin e Rusisë, ndryshojmë shiun dhe borën, ndryshojmë qendrimin e Serbisë, ndryshojmë fuqinë ushtarake të Kinës apo ku diun apo vetën e Kinës OKB, dakord, është punë tjetër, është çështje koncepti mbi termat. Unë kështu i kuptoj. Sa për atë punë të vulës, pastaj kjo bën shumë gabim që bën debate të kësaj natyre që e banalizon debatin. Unë nuk kam marrë tutmë në vul, as nuk flas në emër të ndonjë vule.